kemi marrë iniciativën që ti takojmë dhe kemi takuar zotin Luan Talipi, shefi stafit të kryeministrit dhe zonjën Teja Vlaka, zyrtare ligjore, për t'ua bërë me dije kundërshtimet tona dhe për të kërkuar nga ta dialog dhe për të marrë parasysh gjitha vërejtjet që kemi për ndryshimet që prekin mediat online. Ndryshimet të cilat janë propozuar ne i shohim si një përpjekje të re të qeverisë aktuale që të sublimoj mediat dhe tendencë për t'i kontroluar ato, sepse parashihet pra që KPM-ja ti kontrolloj, ti monitoroj dhe ti ndëshkoj nëse ka nevoj mediat online që kanë përmbajtje të videove, duke përfshirë edhe nevojen që ato të licencohen në mënyrë të veçantë. Dhe këte shohim si një tjetër përpjekje dhe sulm të qeverisë ndaj lirisë së medjave, sepse konsiderojmë që vetë rregullimi i deritashëm duhet të vazhdoj dhe të mirët parasysh konteksti lokal i zhvillimit të medjave. Edhe njëherë ftojmë qeverinë e Kosovës në fakt që të tërhiqet nga këto ndryshime, të ftojmë në dialog të vërtetë dhe të sinqertë të gjitha aktorët e interesuar, mediat, së pari natyrisht, shoqërinë civile, në mënyrë që ato që janë kryesorët këtu të jenë në gjendje që ta bëjmë punën e tyre pa presionin politik. Duhet t'i hapë fjallën në zonës Kusari për të folim më gjerësish për ndryshimet e parapar. Faleminderit. Projekt ligji... Faleminderit për prezencën. Projekt ligji për Komisionin e Pavarur për Media është proceduar, është aprovuar në fakt në mbledhjen e qeverisë 4 ditë para vitit të ri dhe pastaj është publikuar online në faqen e zyrës së kryeministrit vetëm pas kërkesës tonë që ky dokument të bëhet publik. Nëse shikohet se çfarë propozime ligjore bën ky ligj, atëherë do të vreni që për herë të parë në historinë e re të Kosovës ndryshon radikalisht mënyra e rregullimit të mediave online që publikojnë video. Pra fjala është për mediat online të cilat publikojnë video, e ne e dim që gati të gjitha publikojnë video, nga sistemi i vetë rregullimit, të cilin e kemi ne në Kosovë dhe e cila konsiderohet historia suksesi i mirë do të flas më shumë, në rregullimin shtetëror, duke i detyruar ato që për herë të parë ti nënshtrohen licencimit shtetëror. Secila media online që dëshiron të publikojë video do të duhet të aplikojë për leje tek Komisioni i Pavarur për Media nëse projekt ligji aprovohet. Ndryshimet ligjore, të cilat arsytohen kinse në emër të parafrimit të legjislacionit vendor me atë evropian, janë në kundërshtim flagrant me standardet e Këshillit Evropës, si dhe të Organizatës për Siguri dhe Bashkëpunim në Europë. Cilat janë këto ndryshime, shumë shkurtimisht, në ne mediat online do t'i nënshtrohen licencimit shtetëror dhe kontrollimit nga KPM-ja, mediat online të cilat funksionojnë si organizata jo qeveritare, do të detyrohen që të hapin kompani për t'i plotësuar kërkesat e licencimit, mediat online do të detyrohen të regjistrohen në regjistrin e mediave online, i cili do të menaxhohet nga KPM-ja. Mediat online do të marrin leje në KPM në rast të ndryshimit të pronësisë mbi 10%. Mediat online do të nënshtrohen regjimit të sanksioneve me gjoba deri në 40.000 euro dhe ne e dim që 40.000 euro është mjaftueshme me mbyll secilin media online. KPM-ja do të ketë 11 anëtar dhe jo 7 siç ka aktualisht. Dhe antarët e KPM-s nuk do të kenë me mandatet të përshkallëzuara prej 2, 3 dhe 4 vjetësh, por mandat prej 4 vjetësh me mundësi të rizgjedhjes edhe për një mandat tjetër. Ajo çfarë kemi parë me këtë propozim është se iniciativa ligjore e zyrës së kryeministrit është iniciativë për të kontrolluar mediat online nëpërmjet licencimit dhe është sulmi i radhës ndaj lirisë së mediave. Aparati shtetëror do të përdoret lehtësisht kundër secilit medium online në kërcënimin e gjobave të mëdha deri në 40.000 euro. Gjobë kjo që mund të arritë të mbyll secili medium. Projekt ligji duhet të shihet dhe ju ftoj që gjithë ju ta shihni si vazhdimsi e qasjes armiqësore të partisë në pushtet, lëvizjes vetëvendosje ndaj mediave dhe gazetarëve dhe tentativës së saj të vazhdueshme për t'i disiplinuar ato. Për shkak të kohës limituar të këtij edicioni ne duhet ta ndërpresim këtë konferencë, por sigurisht që